Gjykata penale liroi 4 protestuesit që u arrestuan të martën në mbrëmje në protestën e opozitës. Kindi Toli, Andrea Malia, Bledar Kola dhe Ismet Stefanis u lanë në detyrim paraqitje, por kryetari I grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi pretendoi se të rinjt u dhunuan nga policia. Janë identifikuar me emër dhe me mbiemër secili prej tyre. Janë tre punonjës policie, dy prej tyre të grupit që I ka shoqëruar dhe një tjetër punonjës në komisariatin ku kanë qenë të ndaluar protestuesit që janë dhunuar. Bardhi tha se tre punonjës policie u kallëzuan në agjencinë e mbikëqyrjes policore. Gjykata dhe prokuroria vërtetoi sot me vendimin e saj që Andrea Kindi Ismeti dhe Bledari ishin për rreth 2 ditë të marrë peng nga policia e shtetit si të arrestuar të burgosur politik të regjimit Edi Ramës, dua të dënoj dhe denoncoj me forcë lunën vandale që kanë ushtruar punonjës policie ndaj këtyre protestuesve, është bërë gjatë ditës së djeshme kallëzim penal dhe një ankesë pranë Agjencisë mbikëqyrjes policore. Mbrëmjen e së martës protestuesit hodhën bomba me molotov drejt policisë dhe rrëzuan barrierën mbrojtëse përpara kryeministrisë.